Florë, mirë mëngjesi, përshëndetje. Flora është aktive, ha? Flora ushtran. Po. Mirë mëngjesi dhe për ju në studio dhe për të gjithë shikuesit në qoftë se po më dëgjoni, sepse paksa unë po kam vështirësi. Pra sigurisht e keni thënë edhe ju që sot do të flasim për ushtrime të sigurta në ditën nxehta. Sigurisht shumica e qytetarëve vazhdojnë të ushtrojnë dhe duhet të vazhdojnë të ushtrojnë edhe në këtë ditë kur temperaturat janë të larta. Mirë, po çfarë duhet të jetë intensiteti i tyre, çfarë duhet pasur më shumë kujdes kur temperaturat i kemi më të larta, periudha kur duhet të ushtrojmë është mëngjesi, pasditja, sa duhet të kem kujdes edhe me ujë apo marrja atyre lëngjeve që trupi të jetë më i hidratuar. Do të flasim bashkë me trajnerin e fitnessit Leonard Mark Nikaçi. Mirëmëngjes Leonard. Mirëmëngjes Flora, mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjatëm. E thash pra që edhe në këtë ditë me temperaturat e larta sigurisht trupi ka nevojë për ushtrime, duhet të kemi atë kujdesin që të kemi një shëndet më të mirë. Mirë, po cila është këshilla kryesore në këtë ditë që duhet pasur parasysh? Patjetër që po, ushtrimet s'bën ndalë edhe kur e kena sezonën e nxehtë, do të thotë kur na vjen vera, po marr parasysh që ndoshta po na duket që vera së vjet është më e nxehtë. Mirë, po për njerëzit që ushtrojnë, dojnë me ushtru, ose që nuk kanë ushtru, po dojnë me fillu këtë verë me ushtru, ja u rekomandojnë patjetër që duhet me qenë të hidratum, do me thonë rregulli numër 1 është uji me pi mjaftueshëm ujë, edhe me qenë i hidratum që mos me dehidru trupi, zakonisht problemet fatnoja që vinë për shkak të ushtrimeve intenzive për gjatë motit të nxehtë ose sezonit të nxehtë është pikërisht kjo që njerëzit nuk janë mjaftueshëm të hidratuar dhe pastaj që aty fillojnë me u shfaq probleme. Kështu që është shumë e rëndësishme, do të thotë uji është këshilla pare, 2 dhe e 3, pastaj vijnë këto gjitha tjera. Shpesh kur ushtrojmë ndoshta në ditët kur temperaturat janë më të ulta edhe vazhdojmë me ato ushtrimet më intenzive, vetë i kërkon trupi ndoshta edhe peshat të cilat janë më të larta, mirë po gjatë verës ju gjithmonë i dyrojmë ato pesha. A duhet të kemi parasysh gjatë verës ndoshta a janë të njëjta ushtrimet apo kur jemi te kjo pjesa e peshave secili të bazohet nga ajo se si ndihet. Nëse në mëngjes ne fillojmë me ushtrimet ndoshta jemi më të pushuar, mirë po nëse gjatë ditës jemi të ekspozuar qoftë edhe në punë apo edhe në diell, pas ditën jemi më shumë të lodhur. Normalisht ju rekomandojmë gjithë atyre që me të vërtet kur ka vapë ekstreme që ushtrimet me qenë ose herët në mëngjes kur është më mafllat, ose me qenë në mramje vonë prap kur temperaturat bien. Ka prej atyre që shkojnë në ekstreme dhe bojnë edhe në pikën e valës më të madhe gjatë ditës, do të thotë nxehtësit më të madh gjatë ditës, por këta nuk e rekomandojmë. Sa i përket uштrimeve, ndoshta nuk kisha thonë që pesha duhet me ndryshu, ose lloji i ushtrimeve, më para kishim thonë që duhet me akordu intensitetin e ushtrimeve, do të thotë se sa intens janë ato ushtrime për gjatë ditës, varësisht normal se edhe prej temperaturës. Kjo varet normal edhe shumë për shkak se ka dallim me dalë me vrapu në diell kur je ekspozuar, ka dallim me hy me vrapu në një shirit në palestër ku ke kondicioner të ajrit ose klim dhe është temperatura e rregullt. Edhe kjo do të thotë janë 2 skenare totalisht ndryshme, mund me zhvillu 2 gjatë ditës, do të thotë për njëra të vendosë në një pozitë ku je shumë i dehidrum edhe ku mundesh me pas themi pasojë ose dame për shkak vrapit nëse jena në vrap në natyrë edhe është shumë diell. Ndërsa në palestër është normal gjithmonë më e sigurt, është ambient më i kontrolluar, qoftë verës, qoftë dimrit, do të thotë temperatura kontrollohet. Kur është ditë e vapës së madhe, normalisht që i ulim temperaturat mbrana në palestër që njerëzit cilë të ushtrojnë me mujt me ushtru prap me intensitetin e njëjtë pa sakrifiku formën ose regjimin e vetë të treningut së ushtrimeve. Në ditët me temperaturat e larta, cilat janë ato shenjat e para që një klient ndoshta i vëren tek organizmi dhe që duhet pasur parasysh në atë moment qoftë të ndaloj apo të ketë më shumë pushim gjatë ushtrimeve? Janë disa gjëra ose disa flamujt kush ndoshta kishim mujt me i qujt, do të thotë e para e mo është etja e tepruar. Do të thotë në momentin ku kemi prit ose personi, klienti, personi që ushtron këtë rast, është duke e përjetu një vapë të madhe, një nxehtësi të madhe, atëherë duhen me qenë të hidratum pa i ardhur ndjenja e etjes. Do të thotë kur na vjen ndjenja e etjes, zakonisht vetë është vonë sa i përket hidratimit të trupit.
ndërsa simptomat e tjera janë do të thotë marramendje, terrim prej syve, plagështi, do të thotë këto 2-3 gjëra janë gjëra të cilat duhet njerëzit të kenë kujdes që nëse janë duke i përjetu këto simptoma duhet me njëherë me ndalu edhe me u konsultu me trajnerin e vetë, mbikëqyrësin e vetë me u konsultu se a ka dritën e zebër me vazhdu. Sa kërë i përmend edhe këto këshilla. Sa e breni në përgjithësi ndoshta që qytetarët e kërkojnë këto këshillat e juaja në këto temperatura, ndoshta edhe para fillimit të sezonit, çfarë të bëjmë gjatë verës, krahasuar ndoshta me këto ditët e tjera, apo nëse e fillojmë pikërisht gjatë verës, çfarë të kemi parasysh? E kanë kriju ndoshta atë vidien tashmë për një interes, për një kujdes më të shtuar për shëndetin e tyre sigurisht. Po, vedia e gjithë popullsisë sonë edhe vedia edhe botërore për sa i përket ushtrimeve, fitnessit, shëndetit njeriut ka shku të ngrit, po sidomos që 12 vitet e fundit që jemi në trege kemi pa një transformim 180 shkallë të këtë audiencës se çka di njerëzit, çfarë pyetje bojnë, për çka interesohen. Edhe normal që dikush që do me fillu, duhet me pas pikë së pari, duhet me kuptu që duhet me punu me një struktur, me një plan program, duhet me punu me strategji. Nuk duhet vetëm me ardhë dhe me ngrit pesha trona, ose me bo shumë kardio, me vrapu shumë gjatë, duhet që ta kenë një plan të ushqimit, duhet ta kenë një plan të ushtrimeve, duhet ta kenë një plan të shtesave ushqimore. Këto zakonisht ne tek transformohu e ofrojmë, ju ndërtojmë klientave plan programet, qoftë nëse fillojmë me midis verës që me mujt me arrit sezonin, qoftë ata që vinë ma heret, mundohen me anëzon hapin pak ma heret, ose ndoshta kanë nevojë për pak ma shumë punë se sa vetëm disa javë, ose vetëm një muj ose 2, po me pa tjetër kishë rekomandojmë që kjo struktura që sapo e ceka do të thotë plani ushqimit, plani ushtrimeve dhe plani shtesave ushqimore do të thotë janë kyç që cili do person po marr parasysh për nivelit a është fillestar apo i avancum, që nëse kalojnë nëpër këtë proces, nëpër këtë plan program që kanë me përfundu në anën tjetër, më të mirë, më të lehtë, të pëlqej vetja më shumë, me energji më shumë, edhe çka është më e rëndësishmja, me ne shëndet më të mirë, më të përmirësuar. Kur është koha më e mirë në këtë sezonën e verës të ushtrohet? Para dite apo pas dite? Gjithmonë në atë kohën të cilën ndoshta e kanë. Se ne s'deshëm para dite nuk mundemi me ushtru se i kemi orarin e punës shumë herët. Sigurisht. Kjo varet prej personit, rutinës personale të personit. Ne rekomandojmë se me qenë jashtë avapës, do të thotë ose herët mëngjes ose pas dite pasi përëndon dielli. Për shembull për marr veten personalisht mu më pëlqen të ushtroj mas dite, masi të kalon vapa e madhe e jo në mëngjes, ngjashëm sikur jo me obligime të ndryshme, edhe thjesht në përshtatet me rutinën time ditore ma lehtë. Kemi prej atyre që ju përshtatet rutina ditore me bo para dite dhe ka prej atyre të cilët ju përshtatet mas shumë tip afër kohës drekës, do të thotë pas kohës drekës. Edhe kjo varet do të thotë prej personit personalisht se qysh e ka rutinën e vet ditore, nuk ka ndonjë orë të caktuar se nëse ja ke huq asaj ore mos me ushtru ose mos me ardh në palestër. Me rëndësi është me ardh, me qëndru gati, sa të mujmë me qëndru gati, e me pak e rëndësishme është ora se sa kur vim, se sa fakti që ajo në të ardha jo. Cilat janë ato rekomandime ndoshta në qoftë se i rekomandoni 3 herë, 5 herë në javë, sa duhet të ushtrohet në këto ditë të verës, dhe në qoftë se ndonjë ditë mungojnë edhe dëshirojnë të bëjnë ushtrime ndoshta edhe në shtëpi, qoftë edhe në natyrë, sepse ka të tillë që e kombinojnë vrapin edhe me disa ushtrime në natyrë. Sa herë në javë rekomandohet dhe ato ushtrimet që realizohen në natyrë sa mund të jenë efektive dhe jo të rrezikshme për shëndetin e vetë qytetarëve? Rekomandimi jonë, sidomos për fillestar, për me e instalu në farë formë, në thonjë za ta quajmë fitnessin, rutinën e shëndetshme të jetesës, në fillim na nevojitet me i qëndru besnik programit deri 5 herë në javë. Për mirë mbajtje, kur veç e kena mri në një pikë, do të thotë po ta pëlqen vetja, apo dojmë nejt në qatë pikë, në qatë fazë ku e shohim veten që kemi arrit, atëherë mjafton edhe me 3 herë në javë me ushtru. E sa i përket ushtrimeve në natyrë, po i rekomandojmë shumë. Mirë po do të kemi pak kujdes se ku i bojmë këto ushtrime. Normalisht nuk është njëjtë si me shku me i bo ushtrime në park gërmis, nuk ka njëjtë si me dalë me vrapu në Fushë Kosovë. Do të thotë ambienti, ajri,
krejt ajo se çka përfitojnë prej ushtrimeve do të dallon, ndoshta të dy personat, për marrin një person që vrapon park dhe një person që vrapon diku në fushë Kosovë, ka dallim të madh për shkak të cilësisë të ajrit, ndotjes së ajrit që ndodh do të thotë në zonën industriale e të tjerë, edhe patjetër që në natyrë do të thotë në një vend si parku ushtrimet janë mëse të mjaftueshme për ata njerëz të cilët do të thotë ushtrojnë 2-3 herë në javë, dojnë me lëvizje, pas pak aktivitet, përderisa ata e bojnë jashta ekspozimit madhor të diellit gjatë verës, kur e bojnë do të thotë prap herët në mëngjes ose pas dite vonë, edhe mramja e vëshme është okej, po çka nuk rekomandojmë, çka bojmë apel të qytetarët është mos shkoni në vapet më të mëdha me vrapu, me dalë në bicikletë, në pas aktivitete fizike, përpos nëse jetu e di shumë mirë se çka je tu bo, je do të thotë sportiste, atlete, është të lejueshme se kupton personi sportist se çka tu bo. Përndryshe, për gjithë të tjerët, kisha rekomandu patjetër që jashtë vapës madhe me i kry krejt këto aktivitete fizike, të paktën për gjatë valës së nxehtit, një muj e gjysat gjatë ky nxehti ekstrem në sezonin e Kosovës tonë. Sigurisht këto interviste shohin gjenerata të ndryshme. Kur jemi tek ato moshat më madhore, ndoshta, sepse sot e shohim që secili dëshiron të kushtoj një rëndësi trupit, shëndetit në përgjithësi. Cilat janë ato këshillat ndoshta të cilat për moshat të cilat janë më të mëdha dhe sa herë në javë rekomandohet edhe për ta të ushtrohet, me çka të fillohet, duhet të kurtojnë më shumë kardio, ushtrimeve, kombinimit të tyre, peshave. Kombinimi zakonisht më i miri, sidomos kjo funksionon edhe aplikojmë edhe tek grup moshat më të reja, mirë po të grup moshat e shtyme është shumë e rëndësishme që më bë kombinimi i ushtrimeve kardiovaskulare, do të thotë ecja, vrapi, ndonjë bicikletë, shkalla, eliptik, gjëra të tilla, me ushtrime me pesha, por duhet të kemi kujdes që intensiteti i ushtrimeve kardio, sidomos nëse je fillestar ose nëse nuk e sin kur ma herën palestër, me qenë gradualisht të rrit, edhe gjithashtu edhe sasia e peshës me të cilën ushtrojmë, peshat të cilat i përdorim për ushtrime, mos me qenë shumë të rënda. Do të thotë me shku gradualisht të forcu, sidomos nëse kur i kemi të grup moshat të shtyme për shkak se trupi shkon tu plak, edhe nuk e bën një do të thotë stresin fizik edhe intensitetin fizik si një person i ri që mundet me i shu pezojmë 100 kg ose si një person që i ka 55-60 vjeç e që prap ushtron është fit e krejt, po nuk është nevoja me shku deri në atë mas. Do të thotë, kur e bojmë me një balans, ushtrimet kardio dhe ushtrimet me pesha, atëherë mundet me arrit mas shpejti dhe mas miri këto grup mosha që me ardhë deri tek transformimi, shpesh herë ndoshta mendojnë që nëse kanë me vrapu ma shpejt ose me ngrit ma shumë pesh që kanë me mri ma shpejt, po observimi jonë do të thotë ajo që kemi vapi përvojës është kime shpejtu vetëm progresin ose piknisin deri të lëndimi nëse nuk i përmban këto rregulla, nëse nuk i rregullati këto në rregulla. Përderisa sot është të hënë dhe shumica të thënë të hënën do e filloj edhe palestrën. Si është mënyra më e mirë e ndarjes së ushtrimeve nga hëna deri të premten dhe kombinimi i atyre ushtrimeve pjesëve të trupit që mund të funksionojnë, të mos ketë lëndime dhe ndoshta të mos të kenë atë mundimin, sidomos në këto temperaturat e larta, çfarë është më mirë, si të ndohen? Sigurisht, do të thotë programi i përgjithshëm të cilin e rekomandojmë për njerëz pa u fut në detaje se çka duhet personi fiks me punu është do të thotë të hënën e fillojnë me ushtrimet të këmbëve, martën vazhdojnë me gjaks, mërkure shpinë, enjtë e krah me muskujt barkut edhe premte mbetet dur ose biceps ose triceps. Për gjatë këtyre ditëve 3 deri në 4 seanca kur vjen me ushtru me pesha, të paktën fillimi ose fundi i treningut me qenë me një dosë të aktivitetit kardiovaskular, do të thotë ecje, vrapim në shirit ose në shkalla. Edhe kjo do të ishte për gjatë hane premte, shtunë dhe djele rekomandojmë pushim.
trupit e nevojitën do të thotë paktën 48 orë që me mujtë me u rikuperu plotësisht, që me mujtë me vazhdu pej ditës hanë prap me intensitetin e njëjtë. Ka prej atyre që preferojnë me ushtru edhe 6 herë në javë ose 7 herë në javë. Kjo është këtë në regull përderisa nëse e ki programin e duhun edhe ushqesh si ç'duhet edhe i bën gjitha gjërat si ç'duhet, por për masën tjetër tonë, për masën madhore të njerëzve që ushtrojnë ose vijojnë palestrën, hanë deri pranë të mjafton me i kry gjitha detyrat e shtëpisë, me pas progresa me qenë i kënaqur me veten. Edhe ata të cilët ndoshta ende nuk e kanë filluar palestrën, edhe pse është verë, mund të fillojnë me një kujdes, me disa këshilla nga vetë trajnerët dhe të arrijnë rezultatet e dëshiruara. Sigurisht që po, do të thotë nga një herë për gjatë sezonit verës kemi më shumë kërkesa, pikrisht është kjo, sepse motivohen që me fillu edhe me bën ndryshim, edhe pse ndoshta mund të jetë ndryshim më i vogël nëse fillon në gjysmë të verës para se me shku ndeti. Mirë, po kurse është pikrisht, kurse është vonë kujdesi për shëndetin, kurse është vonë me a fillu me i bo gjërat si ç'duhet edhe me ardhur me ushtru. Kështu që apeli im për gjitha ata të cilët janë me dy mendje, a me fillu, a me lënë për shtator, qëndrimi jonë do të ishte hajde, filloja, nisja me ushtru, filloj instalojnë rutinën tonë ditore dhe jetësore. Kur vjen shtatori do të thotë vetë se je në një pozitë shumë më të mirë se sa po tek shty për shtator. Leonardo, unë falenderoj shumë sot për kohën dhe gjitha këto këshilla që sigurisht duhet të ketë parasysh secili dhe besoj pak a shumë e kanë marrë ato se çfarë të ketë kujdes në këto ditë me temperaturat e larta, në këto ditë të verës. Uroj që gjithçka juve t'ju shkojnë barë dhe sigurisht një mesazh juaj i përfundit, edhe pse dhat shumë mesazhe deri tani. Faleminderit shumë Flora, jeni gjithmonë të mirë se ardhun. Mesazhi imi dhe i joni nga Transformod do të ishte që gjithmonë konsultoju me një profesionist fushës, mos e nal veten, do të thotë edhe mos e le për të hanën, po në momentin që e fillon me mendu për palestër edhe me shku më regjistru, që u shko regjistrojë nëse ja u shtro, se vetëm që ashtu ki me shti vetëm me njerë me fillu më disiplinu, e tu e shty, veç kena me shtu edhe ma tutje. Faleminderit shumë. S'ka përse faleminderit për juve. Pra, kështu ishim bashkë me Leonard Mark Nikoqi, trajneri fitnessit me cilin diskutuam edhe më shumë me detaje ushtrimet të sigurta në ditët e nxehta. Sigurisht keni marrë shumë këshilla se çka duhet të ketë parasysh në këtë ditë të verës, për gjithë ju ndoshta që vazhdoni të ushtroni në të gjitha sezonet e vitit, mirë po ata të cilët ende nuk e kanë filluar palestrën, është e rëndësishme kujdesi për shëndetit, mirë po është e rëndësishme po ashtu edhe të kemi edhe kujdesin e hidratimit, intensitetin e ushtrimeve, kohën e ushtrimeve dhe sigurisht një shëndet e mirë, një jetë e mirë, një ditë e mirë, javë, vit e kështu me radhë. Unë me kaq po e përmendoj këtë linjë të drejtë për drejtë dhe linjën po e kaloj tek ju në studio.